Paftyrësia më e madhe, përveç shumë e shumë tjera, që është, është edhe kur një kriminel, një vrasës, që është dëshmu nga gjykatat ndërkombëtare që është vrasës, ka vra motrat tona, nanat tona, fëmijët tonë, po. Fëmijët tonë, vëllezërit tonë, të çohet edhe të shpall hero, ndërsa të nguroj të thot vetëm një fjalë të vetme për krerët, për herojt e luftës. Ata që e kanë për trend, për ata që e kanë sjellë lirinë, që e kanë çliru vendin. Kjo është më tepër se sa e tmerrshëm, kjo është vërtet tragjike. Shumë është. Dhe kudo që të kish ndodhë në një popull tjetër, një kryeministër i një vendi me bo një gjest të tillë, absolutisht do të kishte qenë i detyruar menjëherë të shkojë në shtëpinë e vet. Kjo do të ishte minimumi i minimumit. Se ky njeri nuk duhet të mbahet, të kërkohet vetëm si gabim. Jo, jo, ky duhet të mbahet përgjegjës. Ka përgjegjësi edhe për shumë veprime. Ne duhet ta kemi të qartë, çdo qytetar i Kosovës, se si ka ardhur Albin Kurti në pushtet, si ka ardhur Vetëvendosja, qysh ka manipulu me vullnetin e djemve të vajzave të reja, si pas Albin Kurtit, fjalës së Albin Kurtit, unë e kom thonë edhe një herë, edhe Arben Xheladini, Man Bala, ata janë vra, ata kanë dhonë jetën, se i kanë besu një kauze që e ka ofru Albin Kurti. Kush është përgjegjës? Ku janë ato qëndrimet e Albin Kurtit? E harrun edhe Ato i harroj të gjitha. Ju kujtohet ju dhe çdo qytetar i bëj thirrje, ndaluni, kujtoni ato skema pas shpalljes së pavarësisë. Pas nimit të himnit në Parlamentin e Kosovës. Ato kundërshtime që i kanë pas. Le të ndalen, nuk po kërkoj nga qytetarët as ma shumë, as ma pak. Vetëm le ta sjellin në vëmendje, le ta rikujtojnë po. Të kalumen, premtimet e Albin Kurtit, dëmet që i ka shkaktu vendit me ato veprime Albin Kurtit. Në emër të reciprocitetit, në emër të vetëvendosjes, prodhimet vendore tjera tjera, po, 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 e dim se çka çka ka ndodhur. Jo negociata vetëvendosje. Edhe ato duhet të jep dikush përgjegjësi. Pse ka ndodhur? Janë shkaktu dëme materiale ekonomisë të vendit. Janë përmbys ato maunat sa i kem ne të freskëta me prodhime të ardhura nga Serbia. Ndërsa sot çka ka ndodhur? Ju lutem, këto janë disa që vërtet ne na shqetësojnë të gjithë, duhet të rikujtojmë ato çka, le të mendojnë qytetarët edhe për Adem Grabovcin. Ku ishte Adem Grabovci dje? Çka ka bo Adem Grabovci dje? Dhe kur edhe nëse unë kom qenë ato, faleminderit që i rikujtove ato përpjekjet mia. Ato kanë qenë, të lutem, unë e them gjithkund sepse o bindje ime. Të gjithë ato përpjekjet që i kom bo unë deri më sot, ka qenë vetëm diçka për vendin tem. Bravo. Gjithçka. Sigurisht. Gjithçka për vendin. Jo sikur dikush që thotë shumë. Të lutem, gjithçka për vendin kanë dhënë vetëm ata që kanë fliju. Vetëm dëshmorët, herojt. Gjithë ata tramë, pa marrë parasysh se si janë ma meritorët. Ata kanë bo çdo gjë. Ne kemi bo diçka, kemi bo përpjekje. Ne kemi obligim dhe përgjegjësi, po këtu hala rritet edhe ma shumë obligimi dhe përgjegjësia jonë me qenë edhe ma aktiv, ma dobishëm për këtë vend. Sepse në fund fundit unë kam obligim edhe para sakrificat mia, para familjes, para atyre shokëve që kanë ra. Prandaj ajo me obligon që unë të angazhohem edhe ma shumë dhe mundësisht asnjë sekond të jetës mos ta kursej për të kontribu Sigurisht. në përmbylljen e këtij misioni.